Ky merret me urën, me urën e ibrit. Ky e din që ura nuk mund të hapet pa thonë amerikant po. Hiç lej të tjertë, lej franceza, gjermana. Amerikant thojnë po, jo, jo, po. Dhe unë, kur kam thonë në kuvendin e Kosovës, që po më thanë amerikant, po më thanë amerikant mos flej me gru 3 vjet nuk flej, pse kam thonë një gjë tillë? Për hir të fëmijëve të mi, sepse unë e di që po të mos jetë këfori, po të mos jetë Amerika prezente në Kosovë, Vučići e din fare mirë se për sa orë mund me arrit deri te Hotel Grandi në Prishtinë. Dhe këtë e din Albin Kurti shumë më mirë se sa unë. Po Albin Kurti e ka 100% logjikën e Hamasit. Ti e shef çka po i ban Hamasi popullit vet. E shkretnoj. Do më thonë, hyni atje, i vravë 1300 Izraelit dhe sot shifra e palestinezve të shkret që jënë vra, ka shku dikon 50-60.000 veta. U shkatru, do më thonë, komplet Gaza mo nuk ekziston. Dhe duke dit Hamasi, që vetëm shkatrim po i sillin popullit vet. Atëre lind pyetja, çysh mundet njeriu me lujt me popullin, me vendin e vet në këtë formë që po e ban Hamasi. Dhe duke ditë Albin Kurti që ne jemi inexistent pa mbrojtjen e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, duke ditë Albin Kurti që Vučići jo që do e merr te Kosovën me ushtrinë e vet për 4 orë, po do rrezikonte edhe pavarësinë e Molit zi, pavarësin e Macedonis, pavarësin e Shqipëris, po për fatin e mirë këtu ne jemi në NATO, do thotë si Shqipëri, ai po talët me Shqiptarët e Kosovës me urin e ibrit, jo do e hapim, jo s'do e hapim, jo e hapim nesër, jo pas nesër, dhe krejt këte e ka për fushat. A do të fitoj Albin Kurti në zgjedhjet e ardhshme? Unë jam shumë i bindur që ai do jetë partia parë, por jo me fuqinë të cilën ai e ka sot. Pra do duhet që të shkojë në koalicion pastaj për të qeverisur vendin dhe shpresoj. Të paktën kjo sipas jush është forma e vetme për ta mbajtur në kontroll Albin Kurti? E shtetet apo do gjejë një aleat që i përshtat? Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimi Evropian akoma nuk kanë gjetur një person i cili do të zëvendësoj Albin Kurtin. Ata e kanë partner Albin Kurtin deri ditën e zgjedhjeve. Pastaj, se si do të shkojnë këto kombinimet, matematikat, për formimin e qeverisë të re, të shojmë është shumë herët. A kemi një Vjosa Osmani që do jetë rivale Kurtit? Apo do regulojnë gjëra deri në zgjedhje? Vjosa historikisht është tregu shumë e pabes ndaj partnerëve të vetë politik. Ajo ja ka kthy shpinën Ndjedhjes Demokratike të Kosovës, ja ka kthy shpinën ish presidentit Fatmir Sejdiu, i cili e ka ngrit. Shikoni, për ta kuptu teleshikus në Shqipëri, se në Kosovë kuptojnë, Fatmir Sejdiu për Vjosa Osmanin ka qenë Sali Berisha për Lulzim Bashën. Do me thonë, krejt karrierën e vetë politike, Vjosa e ka ndërtu mbi kurrizin e ish presidentit Fatmir Sejdiu. Ja ktheu shpinën atij, ja ktheu shpinën Lijes Demokratike të Kosovës për karrierën e saj politike, tani të shohim se ku do dalë. Populli është pyetja ime finale. A jemi në gati për Evropën? Bashkarisht, nuk ndaj, flasim shqiptarët. E këtu po të tregoj në diçka me bindje absolute, ne jemi si popull 100% evropian. Për fatin e mirë edhe dukjen e kemi mbi evropiane, jemi rrac shumë e bukur, nuk she djem edhe vajza duke më prej ashtu mu, por nuk shef rrac ma të bukur. Une nisëm prej vajzave të mija ku shkojnë Suedi, në Gjermani, si të shifsh një shqiptare të bukur, në Londër, një femër të bukur, lirësht shkothuj mirë dita si je, do me thonë edhe djemët, edhe vajzat, dhe jemi popull që zotrojmë shumë gju. Më thonë, nuk ka shqiptarë që zdi minimalisht dy gju të huja. Por, klasa jonë politike, andej e këndej, e ka trurin si kur me qenë Ajatullah Khomeini. Politikant i kemi iranez,
e ne jemi evropian. Dhe se kur do bashkohemi me këtë klasë politike, veç i madhi Zotë. A nuk është, a nuk vlen ajo thënia që çdo popull meriton kastën e vet politike? Ka merituar dikur, po përderisa na janë hap rrugët e përderisa fëmijët tonë mendojnë 24 orë vetëm qysh me ikë nga Kosova dhe Shqipëria, mo nuk vlen. Për mendimin tim nuk vlen. Duhet vini politikan të cilit i pikon zemra gjak. Pse fëmijët tonë po ikin jashtë? Po të citoj një luftetar shumë të madh të Kosovës, komandant në Hysen Gejci, i cili është një erit të dhe doja i Adem Jasharit, a di që më ka thonë, dy djemë më kanë lindë në luft, e të dy djemë ti kam humbë mas lufte, të dy djemë ti kanë ikë jashtë. Kjo është një krasim shumë i dhimshëm. Unë që më këthy, kam lënë gjithat mirat e Suedisë dhe që më këthy në luftën e Kosovës, e që dy vajzat e mija i kam në Stokholm, tash të dy të voglat jam duke i përgadit për me quo në Stokholm në Londër. A kupton tani qëfar dhimbje kanë përjetu prindrit tonë kur ne kemi shku qoftë për dy javë jashtë. Tash prindrit në Shqipëri dhe në Kosovë bojnë luft me përgadit fëmijët e tyre me ikë prej këti vendi. Pse? Sepse nuk ke sigurime shëndetësore, arsimi ka ra për toke dhe e treta nuk funksionon drejtësia. Janë gjitha këto mësime që vijnë në re, Milaim Zeka në programin e ti që fillon për shtatorit nuk është kaq ironik, po sarkazma nuk mungon, kështu që atje zgudzoj me fund. Aty duhet të bani rolin tim që të bëni gjithmonë pyetje. Faleminderit zotë. Prandaj vim me kënaqësi të shumë faleminderit. Kënaqësia është e jona, faleminderit.